Çdo pjesëtar i lindë drejta që të bëhet sniper. Zakonisht zgjidhen ato që janë çica të mi. Do të ketë një përgatitje të lartë fizike. Për arsye të lëvizjeve të terrenit shumë të thyra për të kapë lartësi. Spotteri është baza e çiftit sniperëve. Sepse ai është personi përgjegjës për sa i përket për llogaritjeve që bën për të kapë objektivin. Sniperi është çici. Pas i mërë gjithë dënat e spotterit, bën lëvizje tek periskopi i snajperit, pra tek dilbia, dhe realizon çitje. Edhe spotteri njëkohësisht do tjetë një snajper shumë i mirë, sepse të dy alternohen, të tjenë të dy do tjenë spotter, po njëkohësisht do tjenë edhe të dy snajper.